Po ka që sukseshëm është edhe The Albanian Virgin, apo Virgjëresha Shqiptare. Me regji të Bujar Alimanit, ky film këtë muaj pati premierën në Festivalin e Filmit në Varshavë, ku edhe u shpërblye me dy çmime. E unë kam kënaqësinë që në emisionin e parë të Aflix, ta kem në studio aktorën kryesore të këtij filmi, aktorën Rina Krasniqi. Rina, mirë se erdhe. Faleminderit edhe shumë për juve për ftesën. Atëherë, dua të të falenderoj që erdhe, për shkak se jemi mysafirja e parë e emisionit Aflix, andaj përshpresoj që e ke komën e hajrit, edhe po na bën një hapje të mirë të emisionit. Faleminderit shumë edhe për juve për ftesën dhe për nderin që më keni bërë, për që më ftuat në këtë emision, Aflix, edhe kam komën e barë. Atër, duat të përkazoj për suksesin e filmit Virgjëresha Shqiptare. Fillimisht duat të pyes, çfar të la përshtypje më shumë për historinë e Burneshave? Po, historia e Burneshave apo Virgjëreshave të përbetuara në esencë është një histori shumë e komplikuar, shumë komplekse, e cila ngërthen storje të ndryshme, mesazhe të ndryshme dhe sakrifica të nivelit të ndryshëm. Dhe studimi dhe procesi studimi dhe kërkimit në kanon përgjatë gjithë kësaj historie dhe përgjatë gjithë kësaj kohe ka qenë një proces jashtëzakonisht të ndërlikuar dhe shumë i dashur për mua, shpirtërisht edhe intelektualisht, por edhe personalisht. Dhe është një historie të cilën ka qenë shumë e vështirë që të implementohet dhe të shfaqet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe kur e kemi gjithmonë parasysh për temën dhe temat cilat i trajton, sepse nuk është vetëm një temë, ka shumë tema komplekse dhe dualistike të cilat ndeshen me njëra tjetrën dhe në këtë mënyrë shfaqen problematika të ndryshme apo shfaqen tema të ndryshme. Dhe të gjitha këto gjëra i ngërthen në esencë dhe filmi, pasaj dhe transformimi në film, cili është një transformim dualistik nga një karakter super feminin, super ere e njom, të bëhet burnesh, të bëhet burr, dhe rjedhimisht të ngërthej dhe të ketë sakrifica shumë të rënda dhe përgjithsi shumë të rënda për vetën e vetë, për familjen dhe për rrethin shoqëror. Po, s'po du mi hi ma shumë detaje, pa po pyetje tjera, kështu që... Ajo, është... Me që është roli kryesor, roli Luanës, sa ka ndikuar ky rol në ty si Rinë? Sa ka qenë sfiduese ta portretizosh atë? Ka qenë shumë sfiduese, por ka qenë edhe një proces që mua më ka rritur edhe profesionalisht, edhe personalisht, edhe në nivelin e karierës, sepse, si që thashë dhe më herët, procesi i kërkimit dhe i studimit ka qenë shumë i madhë. Dhe ta luash, do me thonë, një karakter i cili bën këtë loj transformimi, por që në esencë, në vetë vetën, në shpirt dhe në mendje, ka elementit gjithmonë që janë edhe feminine, por edhe burnore. Burnore, kur e them, nuk e flasë në kontekstin e gjinisë, sepse burnia nuk ka të bëj vetëm me burrat, ose me gra, ka të bëj me forcin, me fisnikrin, me sakrificat që i bën një njeri për nderin, për familjen, për kombin, etjerë. Dhe edhe në momenti kur ky karakter e merë betimin, e ban betimin që të bëhet burnesh, mënyra si si jeton jetën dhe ndryshimet që i sjell në atë rreth shoqënor vinë nga një aspekt shumë feminin, nga aspekti që arsyeja mbizotron mbi ato çështje që ndonjëherë janë vetëm bardhëzi. Pra mbizotron arsyeja, mbizotron logjika dhe mbizotron barazia. Barazia gjinore dhe ekualiteti mes gjeneratave të arshme, që ka ne duam t'i bartim si mesazh në gjeneratat e arshme të fëmijëve, që t'jenë së bashku, t'jenë të kenë barazit, të kenë dashuri, dhe të mbizotroj arsyja, dhe të mbizotrojnë gjanat më të sinqerta dhe më të pastra dhe të pastra shpirtnisht, dhe në rrethin ton social, se si implementojnë ato. Ne e dim që shtyllat më kryesore dhe më të forta, dhe backbone e shoqërisë tonë janë gratë, nanat, femrat, dhe shumë shpesh zëri tyre nuk ka mund të dëgjohet, dhe këto story nuk ka mund të dëgjohen, këto sakrifica, këto përgjegjësi. Dhe ne e shohim në sukseset e kinematografisë tonë tani më në filmat cilat janë duke u bërë dhe po korin suksese ndërkombëtare në festivalet të kategorisë A, i trajtojmë pikërisht këto story të këtyre nanave, të këtyre grave, të këtyre femrave, dhe fuqia e tyre, personale, shpirtërore, intelektuale dhe mendjes, që arrijet për mes këtyre storjeve, të cilat në esencë janë edhe storje të vërteta, pra jo vetëm aq fiktive, unë mendoj që është një gjarë shumë e fort, dhe mua personalisht më bën shumë krenare, për përgjegjësinë, për mundin,
dhe për arritjet cilat i kemi bërë. E përmendë edhe ma herët që kemë bërë një hulumtim të gjerë për këtë temë pashkak se edhe mund të mos kesh pas informacione më herët, mirë po si ka qenë ky proces i hulumtimit për historitë e Burneshave dhe për kanunin që është një pjesë shumë e rëndësishme e filmit? Unë kam pasur informate edhe më herët për Burnesha, unë jam një njerëz që kam kërshevit madhe për dije, për libra, për në gjdo profesion ndryshum edhe në gjdo aspekt të jetës, por që sigurisht momentin kër e fitan në rolin dhe audicionin, atërë procesi i studimit dhe i kërkimit është edhe më i madhë. Unë e kam studuar kanunin edhe më herët, por në filme kam studuar ashtu mbi 10 herë më shumë, se cilin nënë, se cilin regull, edhe kanuni është një kushtetuta, theme atil, e regulave dhe normave morale dhe të implementimit të tyre në rrethin social dhe në rrethin familjar dhe në rrethin shoqënor në vendet ku njerëzit kanë jetuar me këto norma, e cila në vetë vete ka edhe gjana pozitive, por ka edhe gjana negative. Por për të shkuar më thellë pastaj në arsyen pse femrat janë bërë burnesha, ka shumë arsye. Nuk është vetëm një arsye dhe kjo është e bukur edhe në filmit, sepse në film janë 2-3 prej këtyre arsyeve, pse një grua bëhet burnesh. Ato arsye janë për shembull gjakmarja, ose akmarja, kur të gjithë nuk ka më familja mashkuj në familje, sepse kanë vdekur për arsye të ndryshme, ose thjesht nuk ka mjaftueshëm, atëherë njëra prej femrave të familjes e merr betimin që të bëhet burnesh dhe të vazhdoj procesin e hakmarjes apo gjakmarjes. E dyta, si që thashë edhe maherët, nuk ka shumë mashkuj në familje, dikush duhet bëhet burri i familjes në mënyrë që trashëgimia familjes të mbetet gjallë, në bjamri i familjes të ketë rjetë shmëri, pra të mbjetoj, etjere, etjere, etjere. Astuja e tretë është të shmanget një martese pa dëshiruar. Pastaj kja arsye në lindje, që në lindje për shemull i kam bërë burnesha, për shkak se nuk ka pasur mjaftu e shumë mashkuj në familje, pra ka arsye të ndryshme dhe gjitha këto arsye janë shumë të rënda në esencë. Dhe në rastin e karakterit... Absolutisht, po por flasë ma shumë për aspektin teknik, në përgjithësi dhe historik dhe social, nga vjen norma e burneshave dhe pse janë bërë femrat burnesha, sepse burneshat ekzistojnë në gjithë rafshin balkanik, jo vetëm në Kosovë apo në Shqipëri, tani janë vetëm dikun 4 ose 5 burnesha ende gjallë, të cilat janë të moshës 70 dhe 10-qarë, unë i kanë takuar 2 prej tyre në Shqipëri, dhe janë karaktere... Ka qeni një... është e paspjegueshme, rëndqethëm sa herë kujtoj, sepse këto femra, këto gra, këto burnesha, janë karaktere aqë të forta dhe aqë të rëndqethë, vetëm aura atyre, energjia atyre, prezenca atyre, dhe pas taj kur i ndëgjën historit, vuajtje dhe tyre një jetë, gjanat të cilat janë, kam pas nevojë të sakrifikojnë për të bërë ndryshimet e nevojshme, në familje të tyre, në jetën e tyre dhe në vendin ku ato kanë jetuar, dhe arsyet pse kanë qenë mjaftë forta dhe mjaftë rënda. Fatmirësisht, në vitet tani në ngritje, do me thonë në vitet moderne, në kohën tona nuk ka shumë kësi raste, por që parimet morale dhe parimet e ndere të forcis janë të njëta, dhe janë një gjë shumë e bukur, shumë adhore, por që gjithmonë arsyja, kërë në bizotran arsyja e drejt, e drejtsis, është gjëja më e bukur, sepse nuk mund vazhdohet me proceset e gjakmare, sakmaret e tjere, tjere, tjere. Por në vetë vete, historia e filmit është një histori dashurie. është një histori dashurie pa mundur, e cila është shumë dualistike, dashuria ndaj një personi, andrat, nevoja personale dhe si sakrifikohet ajo për gjana këtë tjera, për familjen, për nderin, për këta, për këta, për këta, gjakmarja, arsyja, kjo, ajo ka shumë gjana të cilat janë dy, të cilat ndeshën me njëra tjetërën dhe si e til ngërthejnë shumë dramë, shumë vuajtja. Filmi ka përgjatë 2 orëve, sepse filmi është 2 orë, i gjatë ka non-stop gjana të reja dhe shumë të rënda të cilat ndodhen. Dhe kjo është bukra se si publiku e ka marë, e ka absorbu filmin dhe për asë si moment nuk kanë betur, dhe me thonë, duke pritur diçka tjetër të ndodhë, sepse ka gjithë një diçka të rejtë që ndodhë dhe që është shumë e rëndë dhe shumë është edhe bukur në esencë. Edhe... Po prejtë që e kemi shërun këtë rëllë edhe historinë e filmet në të vërtet, po me që kjo film është i vendosur në një ko komplet tjetër, në një realitet komplet tjetër, sa ke mundur ti të bashkëndesh me rolin e Luanës dhe të apërjetësh në fakt historinë e saj?
Po, kjo është një ndër elementet që mua personalisht nuk ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Unë dua gjithmonë kur ka projekte që janë në etapa tjera kohore, pra janë në kohët moderne, sepse procesi i kërkimit dhe ta kuptosh mendsinë e asaj periudhe kohore në aspektin politik, në aspektin social, në aspektin e rrethit, vendit, shtetit, kohës dhe gjitha gjanave që ka ndodhur në atë kohë është një proces mjaft i madh dhe mjaft qenësor dhe duhet të bëhet kërkim shumë i thellë, edhe intelektual, por edhe shpirtënor dhe edhe faktik, edhe historik. Dhe ky film shtrihet për gjatë kohës të viteve 50-ta, 60-ta deri në vitet e 90-ta dhe në atë kohë në Shqipëri ka qenë edhe periudha kur është futur diktatura. Pra ka ndruar sistemi social dhe ka ndruar sistemi politik. Po, pra sa ndihmon ky film që të marrë publiku informacione për atë kohë? Po, dhe për kanunin dhe për kohën e diktaturës në vitet e 50-ta dhe 60-ta. Po, është shumë e shpërfaqe shumë bukur, sepse prap elementi dualistik, është të më thonë elementi religionit, i besimit fort, krishter, në nënmalësi, njerëzit pastaj që do më thonë kanë jetuar edhe me kanun, dhe vjen një pjesë e diktaturës, do më thonë vjen koha e diktaturës, që kanë qenë fundamentalisht kundër religionit, dhe kanë tentuar ta zhdukin e religionin, për ti nuk mund të zhdukësh një formë besimi cila është e implementuar në shpirtin e njerëzve dhe në jetën e tyre për shekuj e shekuj të tërë. Dhe pastaj diktatura shëmbet për besimin njerëzve mbet. Dhe filmi shpërfaq gjitha këto gjëra në mënyrën më të dukshme të mundur. Nuk ka asnjë pyetje që mund të ngritet pa përgjigje në film. Kur e shihni filmin dhe kur do të bëhet edhe premiera edhe në Kosovë, por edhe pastaj kur do dalë në kinema, kush do që do ta ketë mundësinë ta shohë filmin, ka përgjigje për çdo pyetje. Kjo është e bukur, por që sigurisht përgjegjësia që e ke si aktor, që ta shfaqësh në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të jesh i drejtë dhe i sakt në shfaqjen e këtyre fakteve historike, sociale, por edhe elementare në kontekstin e storisë, rrëfimit të filmit, është sigurisht një punë e madhe dhe një përgjegjësi shumë e madhe dhe prandaj unë jam shumë falënderuese për besimin që më është japur prej regjisorit edhe prej producentës edhe gjithë produksionit. Po, aty deshta me dal, pra po. Duke parë që është një projekt kaq i madh, si ka qenë puna me regjisorin Bujar Alimanin si dhe me aktorët e tjerë, pasi që është një kast e mrekullueshme aktorëve që nga Shqipëria dhe Kosova. Po, unë kam qenë ma e reja e filmit, në moshën 21 vjeqë Sugarica. E vonjëm Sugarica në atëve. Apo, super. E ma e reja. Perfekt. Unë e kam qenë Sugarica e filmit edhe puna me Bujarin, mas pari është një regjisor fantastik, dhe pasta është një kolegë fantastik dhe mikë shumë i mirë, shumë i afërt i imi. Por edhe Bujari, edhe producentja Anita Alsani, edhe DOP-ja e filmit Jorg Vetëmër, edhe gjithë produksioni janë njerëz cilët kanë arritje të mëdha kinematografike, edhe kasta aktorëve njëjtë, dhe në këtë kontekst unë kam pasur shumë mbështetje dhe shumë forcë, edhe shumë vullnet, edhe shumë besim. Dhe besimi dhe përgjegjësia që t'ia për ta bartur gjithë rrëfimin dhe gjithë storjen e filmit është një diçka shumë e fuqishme dhe prandaj unë them që jam rritur shumë edhe personalisht ndamas me anën profesionale dhe të karrierës, jam ngritur shumë edhe personalisht dhe jam fuqizuar në këtë kontekst. Ka qenë një punë fantastike, shumë mishnore, shumë e afërt, shumë e ndjeshme. A ka pasur ndonjë moment që do ta veçoje gjatë gjirimeve? Problemi është se kemi pas shumë momente, seriozisht, ne kemi punu, filmi ka qenë ndarë në gjirimet e verës dhe gjirimet e dimrit. Verës kemi punuar 2 muaj, dimrit kemi punuar 1 muaj. Është një proces shumë i gjatë dhe ne jemi bërë familje, një familje shumë e madhe, e gjithë produksionit, gjithë ekipit, dhe kemi punuar në një mënyrë shumë dashur, shumë mbështetëse, shumë konforme, dhe prandaj edhe puna ka dalur shumë e suksesshme, sepse nuk kemi pasur asë një lojnë nga tresa, apo etjere që mund të ndodhe në set. Normal, stresi i punës është gjithmonë prezent, sepse pas stres nuk ka punë, por që mbështetja ka qenë një nivel i jashtëzakonisht të lartë. Po, dhe kjo po vret për shkak të suksesit të madh që po ka filmi, andaj të ndalemi këtu për shkak se filmi po merr pjesë nëpër festivale dhe ju ishit edhe në festivalin e filmit në Varshavë. Tregon pak për eksperiencën aty, kur si u ndjet kur i fituat ato dy çmime në këtë festival kaq të rëndësishëm për industrinë e filmit. Ka qenë një ndjenjë jashtëzakonisht fantastike, nuk kam fjalë më shpjeguar.
kam qenë shumë emocionuar dhe shumë enderuar e privilegjuar, aq më pak kur filmi në kategorinë kryesore të kompeticionit në Varshavë e ka fituar dy çmime, çmimin special të jurisë dhe çmimin ekumenikari, cili është çmim që japet për arritje njerëzore dhe shpirtërore. Dhe filmi e ka arritur atë nivel, dhe është cilësuar në këtë mënyrë nga juria speciale, nga njerëz jashtëzakonisht të ngritur të kinematografisë botënore në festivalin e filmit të Varshavës, që është film festivali kategorisë A. Por mua që më ka lënë jashtëzakonisht shumë mbresa ka qenë pritja e publikut. Dhe se si kine... reagime të tyre? Fillimisht kinemat kanë qenë plot për 4 screening të filmit, 4 shfaqet e filmit që i kemi pasur për gjatë festivalit, ka qenë kinemat plot, full. Dhe një film 2 orë, cili mbas 2 orë është njerëzit ende presin që të bëjmë Q&A, pra pyetje dhe përgjigje, dhe pyetjet kanë qenë të një niveli aq intelektual, aq të ngritur, kërshëria e njerëzit për ta ditur, për ta kuptuar thellësisht edhe më shumë historinë e Burneshave, historinë e sakrificave, arsyeve, pse kjo dhe kjo ka ndodhur. Ka qenë shumë e mirë dhe shumë e bukur, sepse ke përgjegjësitë pastaj edhe ti ndaj vendit tënd, mënyra se si e reprezenton vendin tënd në sytë e botës, në sytë e njerëzve cilët në esencë nuk e din historinë e vendit tonë, historitë ndryshme të vendit tonë, dhe në këtë rast historinë e Burneshave, Malsisë, etjerë. Dhe une jam aq krenare, aq nderuar, sa që seriosisht nuk kam fjalë. Edhe ne jemi krenar me juve, në fakt. Virgjëresha Shqiptare ka marrur vëmendjen e publikut, rrjeteve sociale, medjave në përgjithë botën, dhe kanë komentuar edhe performancën tënde, që dua ta citoj, Cine Europa që shkruan: ndikimi emocional i filmit mbështetet në prezencën intense të aktores Rina Krasniqi. Performanca e saj është e fortë dhe tregon për brishtësinë e personazhit të saj. Ajo është sikur një lule që qelë mbi një gurë, të vetmin mision e ka të mbijetoj në një ambient të ashpër. Si ndihesh kur dëgjon fjalë të tilla? Përqet. Fillimisht, Cine Europa nuk kanë fjalë, është një pi platforma me madhë ndoja në botë, por edhe Variety... Nuk është të vetë, një atë dërsta me Variety. Nuk është të vetë, një Variety dhe Cine Europa, kur japin review, kritik të tilë, të filmit, të është thjesht, nuk e fjallë dhe thjesht e ndjenë dhe manifeston mënyrën matë sinqertë mundshme, gjithë punën e lëshme, fantastike, hynore, shpirtnore të cilën ne kemi bërë. Edhe ne jetojmë, punojmë punën që e bajmë me mishë me shpirt, dhe në fund, kur pritet në mënyrë të tilë dhe marim të tila kritika nga nivellet më të larta të kinematografisë botërore, internacionale dhe nga këto platforma, është një nderë, jo vetëm për mua personalisht, ose për njerëzit e ekipit, po për gjithë vendin tonë, edhe për talentin e pastër dhe të fortë që e kemi njerëzit e vendit tonë, edhe që ma në fund përshijet në botë dhe bota po merë vëmendjen nga një vend shumë i vogël, por me talent dhe me shpirt dhe me story shumë të mëdhaja. Cili është mesazhi dhe ndikimi që mendon se ky film do të ketë qoftë në audiencën shqiptare, por edhe atë botërore, pasi që po vrejet, po shihet edhe prej vendeve të ndryshme të botës? Mendoj që filmi ka shumë mesazhe. Dhe se cili person, individ që e sheh, do ta marrë mesazhin që ata e ndjejnë më shumë në zemrën e tyre dhe në mendjen e tyre. Ka shumë mesazhe dhe është vështirë ta mendosh vetëm një. Por që është një film që unë personalisht mendoj që në fund bizotran humaniteti, paqja, dashuria, arsyeja, barazia, edhe bashkime e bukura, e qiltërta, qenësoria, dhe gjithmonë nga gjitha këto sakrifica, nga ky vullnet i pashtershëm, vinë gjanat e bukura dhe sakrificat bëhen për hir të një gjëre shpirtënore të bukur dhe dashurisë për familjen, për vendin dhe për gjeneratat e ardhshme. Rinane, dua që të uroj për këtë sukses. Në fakt, një fakt interesant është se Rina është këngëtarja e një këngë ikonike të fëmijëve.